Unë jam Ajde Çepele, punësuar si designer për më shumë se 3 vite në kompaninë e ndërtimit Kontakt. Kontributi im në krijimin e këtij brendi ka qenë në print, web dhe multimedia. Kontributi i kompanisë Kun ka qenë në formimin dhe zhvillimin tim në fusha të ndryshme të dizajnit. Mbështetja që kam gjetur në këtë ambient pune ka qenë motivim në rrugtimin tim në Kontakt.